Lumbardhi reagon për herë të parë pasi u shpall fitues I Big Brother VIP Kosova 2. Lumbardhi është fituesi I çmimit të madh të edicionit të dytë të Big Brother VIP Kosova. Ai fitoi çmimin për 144.000 euro. Modeli dhe ish futbollisti tha se ka premtuar se do dilte fitues dhe tani e arriti. Ai po ashtu tha se gjithë ata që e mbështetën në këtë rrugëtim I falenderon pafund. Ju kam premtuar dhe çova deri në fund. Ju dua pafund, shkruan ai dhe faleminderit për mbështetjen.